6 vjet gati kom pas që s'jam ardh Kosovë. Për shembull, e kam për shembull është jam marrë me me Gjermankë zane, po fëmijës tem kam qenë gjithmonë me pru këtu, apo sherri çikës jam më shumë këtu. Çka ka bo për mua për shembull për veti, po them çka ka bo për mua Gjermanka, shqiptar ka s'kish bo kurrë për 700 vjet për shembull. Kurrë, hiç. Se ka lind interesi, ja kupton, veç më ka dashur si personal, si tip. Që diaspora mos me kon tash diaspora që shtoj një fjalë diaspora ka bo shumë apo din për Edhe ban gjithë, mos me kon diaspora s'ki ti qëtu, s'ki, s'ki jetë, s'ki, s'ki prit, po. Frankfurt, a? Po. Kanë kogja të mirë. Nuk është edhe keq. Nuk është edhe keq, a? Sa vjet jeton atje? Se sa vjet? Po, po, po. Që 22. Kogja shumë. 23. A? Ka mërzit. Po, normal, që është mërzit, që është mërzit, veni huj. Veni huj, që kam pa për para, s'bohet yti. Veni huj s'bohet yti. A dhe vend pse e more rrugën e gurbetit? A, kur e kom morën rrugën e gurbetit, mas lufte janë konë shumë senet e këqija, konë papunësia e madhe, për shkak të papunësia po shumë e madhe, thoje, edhe u dyft pi zorit. Pi zorit. A je sot pishman? A? Ke shku? A je sot pishman? Pishman, për atë, për qëtë kohë nashta isha ko pishman, për atë kohë nuk jem ko pishman. Për atë kohë, se a ko koha shumë e, shumë e ngarkun, që me thonë papunësia ko shumë e madhe, s'ke pas, a ko ketë, a kon shumë, shumë, qysh me thonë, s'ke pas as rregull, e kon sikur, çu kur dush, bir kur dush, që dhe një vjole, valla e the gjysë shtaze, s'ke pas kurrfarë paparësie, s'ke pas kur s'ke pas njëfshëm, s'ke pas kurgjo. Për shembull si ko papunësia e madhe, a konë edhe aja, na bonit më shme. E dalë. Sa ti pas vështirë me gjetë vetin ditë e para? Në gurbet, a? Gurbet. Shumë, shumë. Kur s'e di gjuhën, tani edhe s'ke pas edhe kërkan të njofshëm, madje s'ke pas ku me shkue, edhe a konë tani e një koha ko shumë e shtirë për shkak të azilit, atëherë azilit s'u pranojke, thoje të e shty ma shumë në zezën. Zezën. Ma shumë në zezën, jashtë familjes kështu? Më ka ra një 6 vjet 7 po. 6-7 vjet. Po kom nejt në zezë, po si më. 6 6 vjet gati kom pas si më Kosovë. Po, Sa e kanë familja Shumë, se në atë kohë për shembull s'ka pas edhe s'ka pas internet, s'ka pas media, s'ka pas kurgjo, a din, kur je dalën, kur je ardhën, i ke lënë njerëzit me një kohë për shembull 10 vjet apo një kohë një farë moshe, kur je ardhë ke po të diqysh, tu ka dukë edhe vetja këtë ndryshe dhe ku Sa vjet pas na hupën atje, po kupton, që shumë shumë e madhe. Shumë dik, shumë diferenca që ja pas na hup vetit qysh kohën apo ditë qysh duket se s'ke mujt me shfrytzu edhe i pas ke lënë diqysh këtë ndryshe tani ke po. Qaj ta bën gurbet do thon. Qaj ta bën tani. Tash po vin kur po doni. Po tash kur dush edhe pe sheh tash live po sheh. Atje po rrin këtu po rrin njëjt, po pi çaj atje pi çaj këtu thuje si me kon me një dhomë veç si fizikisht apo din apo. Kur dole prej prej familjes, çka të thonë? Porosit që t'i thonë për për gurbet. Që t'i thonë si si fëmijë. Si fëmijë, që tash edhe këtu jenë kon për shembull kushte, apo din normal se asnjë prind nuk ka qef me hik fëmijën e vet apo din me largu jashtë Kosovës. Po jenë kon edhe kushte më hajt se edhe fëmijën, edhe prind kanë pas qef atë fëmijën me çu me një jetë nashta me një mund jetë më të mirë apo din se kur se gjithë me të ninë apo kupton se kanë ditë nashta edhe prind që jeta atje, Po gjithë me të ninë hajt se atje shkojnë në durë të sigurta, shkojnë nëpër, shkojnë në punë na i mon shteti asi kitë, se atje nuk po bash qështu ku qkesh atje, se dhe je pa gjuhë, pa kurgjo, pa shkollë, pa shkon sikur dej të marrësh vetin të vynë shumë kohë. Po. A kupton, që ja kom pak ma vështirë. A të thonë naj mision me kry? Mision jo, po veç shumë se kujdesja, din, prind që kanë qenë mas pari më kujdes për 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 fëmijën e vet, që thonë kujdesja, kujdes, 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 djali jam kujdes. Me kan po rre, me kan po shkon, qëtu jenë kon mas fjalët e para që janë prindit për shembull. Dhe normal. Kush ma shumë se prindi bojnë për fëmijë? Kush ma shumë se prindi? S'besoj dikush që bën. As jo, s'ka dikush që bën ma shumë se prindi. Edhe m'ja këty, asnjëherë s'mujna m'ja. Kurrë, s'un i del hakësh kurrë, s'un i del hakësh kurrë fëmijës, sidomos si e kon na gjeneratat tona në mes si e kon lani klesh. E ato s'un i del, s'un i del hakësh kurrë. Fëmijë prindit s'un ja, s'un i del hakësh. S'un i del hakësh. Tash, një kohë prinda i ke këtu? Po, veç babën e kam, nona ka ndrru jetë, para dy vjetë. Sha e po, jeta, kua, kjo është jeta. Kjo është jeta, na duhet me u pajtu me jetën, që kjo është, që thujnë, qëto vinë, për qëto vinë edhe të rritë, dhe të vinë gjeneratat e reja, më që me shkojnë, vinë të rritë, qështu është kjo, këto me këtë faza. Po. Mësimet më të mira që t'i ka dhënë gurbeti, cilat ka qenë për juve? Gurbeti. Gurbeti ka dhonë mësim qysh me që duhesh me punu ma shkurt, duhesh me punu e, pa punë s'ki kërkun kurgjo, pa punë s'ki kurgjo ma shkurt, duhesh me punu shumë për me bo e, diçka, për me arrit shumë, se që tash, po shkon ti një njeri, po shkon me, me 18 vjet, po shkon jashtë, duhesh me ja nis pej, pej zerës, pej zerës, mas pari gjuhë, mas pari, s'ke pos dokumenta, mas pari çka konë ma keqja, se të kishe pos dokumenta i mi konë sikur gjysë njeri, apo të po, kish pa gjuhë, pa dokumenta, pa kurgjo, në zezën një kohë sikur kërkushi, si, si, si zogi, si një zog në havo, veç ke këqyrë cilin les me, cilin les me fluturu, apo kupton, që ajo mas, ma e zort, ja, që është. Po një 18 vjeçar, nuk është e lehtë, 18 vjeçar. Qa ashtu, qa ashtu, qa ashtu. A konë shumë të dhe atje kur je shku ke kun hiq. Sfidën më të madhe që e ki pas? Sfidën më të madhe. Sot hala e kujton. Mm. Që tash sfida më e madhe ko që ke pa, pa, pa dokumenta, që kena në në zezën, apo që ke ku, na ka hup shumë kohën, apo s'kena mujt me gjetë veten, apo që ke pas planin, për shembull, mu integru sa ma shpejt te, te punat e senet, që kjo që ta merr kohën shumë, dej t'i bajsh letrat, o ko shumë shtirë, pa letra, dej e ke marrë vetin, o shumë shumë shtirë, shumë shtirë. Po do të thonë një mesazh, mos të marr kosta telefonin e ki, një mesazh në fund të diasporës. Për diasporën? Për diasporën, që diaspora mos me ko tash diaspora që shtoj një fjalë diaspora ka bo shumë apo din për edhe ban gjithë mos me ko diaspora s'ki ti që s'ki s'ki jetë s'ki s'ki prit po shyqyr që janë atje shyqyr që punojnë shyqyr që pe mujnë hala atë ndjenjën e Kosovës apo di pe mujnë i kanë integru edhe fëmin pak edhe sene që me i pingrehin mi prun këtu sa ma shumë apo din që ajo është shumë e mirë edhe ato jo kisha propozu çdo kuj për shembull që ne t'i ngrejnë sa ma shumë që mos të harrojnë apo kupton që të mojnë venin edhe gjuhën e mos t'i harrojmë çtu që mos mos të largohemi apo kupton se dikur atë vjen edhe koha bon është si tani sikur njëjtë apo kupton që për shembull fëmijën tem për shembull e kam për shembull është jemi martuar me gjerman kësane po fëmijës tem kam qenë gjithmonë me prun këto apo ti sherri çikës jemi më shumë këto me gjerman s'kuptova po jemi martuar apo din a je martuar me gjerman po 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 E, po du me thotë që çikën për shembull, veç sherri gjuhën me prun këtu sa ma shpesh do të marr çdo pushim që e kam çdo kohë, do të me prun me orë të sherri gjuhës më shumë atë. A a ke emra shqiptar? Po po shqiptar, po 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 shqiptar. A qysh e ke pas problem këtë? Ka, domethënë me u inkuadru me një me një një grup, domethënë është i përkatësisë tjetër, sa ke pas problem? Ë, s'e kum pas problem. S'e kum pas problem shumë se dush atje ku shkesh, dush mu integrue. për me një vetin pak, se nëse nuk integrohesh atje, nëse nuk nuk bazohesh atje me gjithë vetin, është shtirë, se veç me punu, veç punë, në shtëpi, punë, në shtëpi, nuk është edhe jeta, po kupton, edhe është shumë zor është. Po dush mu integru, si të integrohesh mas pari tani një vetin hala ma shlirë, e ban shoqëninë, e ban rrethin edhe tani dush mu mu pushtot pak edhe në rregullat aty, a kupton. Se familja që pritën gjerman kanë. Mirë shumë, mirë shumë, mirë shumë, mirë shumë. S'kan pas kurrfarë të keqe, për shembull, si me thonë atë diçka ashtu se. Jo shumica s'i përkrahin. I ka shumica s'i përkrahin, veç çka ka bo për mu për shembull, për veti, po them çka ka bo për mu gjermonka, shqiptar ka s'kish bo kurrë për 700 vjet për shembull. Kurrë hiç. Se na e di, na që atje jem kon për shembull 6 vjet, 7 vjet në kon jem kon në Gjermani e pa letra e shqiptar. E gjermonka për shembull kur kur e kum njoftu unë s'ka pas unë s'kum ditë mas po as s'kum pas gjuhë, as punë, as letra, as kurrgjë hiç. Kurgjo, as shkollë, për shembull jo, që me konë e studium, për shembull pas një shkollë me kryt me fakultetit e jo, kurgjo s'e ka lind interesi, a kupton, veç më ka dashur si personal, si tip. E kur të di për shembull një një person që po dën si tip për shembull pa kurrfarë interesi, aja është diçka është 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 që s'e ka bo kërkush për shembull ato. Aja ka bo për shembull për mua, më thotë sot shkon jeta, shkon kur si dihet jetës, se një ndryshon me kohën me kur e di një me me vjetë sena, mo sot shkon shkon mirë, kina Kohën shumë të mirë, jetojna shumë mirë. Po thua që ma, ma, ma të mira janë se shqiptarë ka gjerman ata. S'tham, ju, nuk tham që janë ma të mira, po pak te kultura, pak jena pak një farë, i na met pak, s'po di qysh me thonën. Mentaliteti. Shymi mu bon modern, po modern sina, po duhet me, me kohën pak të sena, po kupton, duhet me shku pak me kohën, me këqyrë qysh jena, për me, për me shkue, se s'un bon është i pakona, po kupton, s'munësh me zërë s'un bon është kur gjofi. Po dush mu... Mu... Qysh me thonë, be... Me gjithë... Mos me këqyr veç interesin, apo dhe se këtu shumica këqyr të atë interesi, interesi, shumica interesi. Shumica këqyrin te parja, të zërë, po këtu s'janë, s'janë kurgjo, apo dhe parja nuk u kurgjo, parja s'janë kurgjo, parja vjen e shkon. Parja e ki një javë ditë, e ki një muj, bëhet, ki pare, shka do me bëhe. Pastaj po vijnë ato tipo Tani lindin, tani lindin problemi, tani lind dashnia, tani fillojnë senet, ja, s'po përshtatet kjo, ja, s'po përshtatet kjo, s'po përshtatet kjo, normal që s'përshtatet. Normal që s'përshtatet, se kur të martuesh me interes, kur të me interes, normal që tani çka kërkon, s'funksionon. Sheh se dikush ko ka lidh veç për dashuri. Veç për dashuri, qashtu Po, aku ne. mirë, si kjo. Aja, për shembull, do mi shiju, një si person si ty, do me dëshiru me tyje, Një jetë. një jetë për shembull sot kalon. I do një vjet, një vjet, po një qatë vjet do me shiju mirë, apo ta ku zje puna ku nuk shkon, kallxon për shembull me marrëveshje, e ban, s'po shkon dej që të ka ardhën, s'po përshtatëm, s'po përshtatet me menimi apo interesi apo për shembull puna, pa më parasysh se ma shumë te puna sa ne se ja për shembull gruaja do mu integru tjetër punë, sa e përkron, sa të përkron ai aty, mund te puna te çke, për shembull te kuha, kuha ta ban pak edhe imponimin, t'jep stres për shembull për shkak njëri tjetrit, apo din. Por e kjo pjesë sa e përkron një tjetrin. Shumë, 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 shumë. E përkrom shumë. E kështu sa ti ka punë, për shembull, aja sa ti kam punë të në non-stop, njëri me tjetrin gjithmonë do të me bëhe me me marr me kuptim, a kupton me folën. Për me gjetë kuën për dytë, që mos me bë asnjëri për tjetrin ngarkesë. Ja lani vikin po. Nderum. Po të marr shumë se edhe edhe kohë edhe me fëmijë, okay? Qa. Të uroj më të mirat në jetë. Shumë respekte, eh. Faleminderit shumë për Ju kohën. Përshëndes edhe juve. Kosovë, kalo mirë. Po po, kalon Jo, edhe ju. përshëndes. Faleminderit, ha, me të Kalo mira. mirë, respekt. Hajde, ciao ciao. Faleminderit tum, shumë. tum.